Përshëndetje. Vazhdoj mësimin për orën e gjuhës. Fusha, gjuhë dhe komunikim. Lënda, gjuhë shqipe. Tema mësimore, rrethanorët. Rezultatet e të nxënit. Dallon rrethanorët në fjali duke përdorur pyetjet përkatëse. Dallon llojet e rrethanorëve sipas pyetjeve. Tregon se rrethanorët janë pjesë e grupit të kallëzuesit dhe se lëvizin në një fjali. Krijon fjali me rrethanor të llojeve të ndryshme. Fjalët kyç, rrethanor, kohe, vendi, mënyre, sasie, shkaku, qëllimi, gjymtyr dytësore. Po paraqes klasteri për rrethanorin. Çfarë dini ju për rrethanorin? Rrethanori është gjymtyr plotësuese e fjalisë. Është pjesë e grupit të kallëzuesit. Lëviz brenda fjalisë. Gjendet me pyetjen ku, kur, si, pse, përse. Jashtë disa lloje, kohe, vendi, mënyre, sasie, qëllimi, shkaku. Mësuesja ka paraqitur disa fjali. Beni u largua nga palestra në mbrëmje. Kur në mbrëmje, tregon kohë dhe është rrethanor kohë. Mira mbërriti në shtëpi në orën 8. Ku në shtëpi, tregon vendin dhe është rrethanor vendi. Shkallët e stadiumit u mbushur plotë për plot. Si plotë për plot, tregon mënyrën se si janë mbushur shkallët e stadiumit dhe është rrethanor mënyre. Gara zgjati 10 minuta. Sa 10 minuta, tregon sasi dhe është rrethanor sasie. Udhërsita nga vapa. Pse nga vapa, është rrethanor shkaku. Sot shkova për pushime, për qëllim për pushime. Është rrethanor qëllimi. Kalojmë tek puna me tekstin. Do hapni tekstin në faqe 277. Në libër ju jepen disa fjali si shemboj dhe informacioni rreth rrethanorve, të cilin mësuesja e përmendi më lartë. Do të ritheksojmë që rrethanorët plotësojnë kuptimin e foljes ose kallëzuesit. Ata i shtojnë fjalis një informacion më të plot për vendin, kohën, sasin, mënyrën si kryet veprimi, shkaku, qëllimi. Rrethanori, si që tham, mund të qëndroj para dhe pas foljes. A i lëviz lirëshëm në fjali. Po ju jap një shembul. Nesër do të shkoj herët në shkoll. Në shkoll. Kemi rrethanori nesër që është rrethanori kohës dhe në shkoll që është i vendit. Shikoni si lëvizi në fjali. Nesër në shkoll do të shkoj herët. Herët do të shkoj nesër në shkollë. Lexojeni mirë informacionin në tekst, pastaj kalojmë tek ushtrimet në faqen 278. Ushtrimi 1 thotë: do të nënvizoni me një vi rrethanorët e vendit dhe me dy vija rrethanorët e kohës, pasi në tekst ne nuk mund të përdorim dot ngjyra. Për shembull, marrim fjalin e parë: jashtë shiu binte me rrëmbim. Ku jashtë është rrethanor vendi. Të njëjtën gjë do bëni dhe me fjalitë e tjera. Këtë do ta nënvizoni me një vi, siç tha mësuesja. Në ushtrimin 2, dalloni me iniciale rrethanorët, pasi dhe këtu kërkohet të përdorni ngjyra. M, mënyre, S, sasie, Sh, shkaku, Q, qëllimi. Do t'i nënvizoni rrethanorët dhe si për tyre do vendosni inicialet. Për shembull, nëna hyri nga dalë në dhomë. Si nga dalë, kësaj do t'i vendosë një më sipër. Ku në dhomë, është rrethanor vendi dhe do vendosë të inicialin V. Në ushtrimin 3, do të plotësoni fjalin me një rrethanor. Në fillim përgjigjuni pyetjeve, rrethanorët i ka dhënë autori në kërkesën e ushtrimit 3. Për shembull, fjalin e parë po e punon mësuesja. Muj shkoj dhe keni vendin bosh. Ku, atëherë na duhet të gjejmë një rrethanor vendi. Në maj të bjeshkëve, është rrethanori të cilin mësuesja e mori të kërkesa e ushtrimit të 3. Kalojmë tek ushtrimi 4. Ushtrimi 4 do të punohet në fletoren e shtëpisë. Shiko figurën dhe plotëso fjalit me rrethanorët që mungojnë. Për shembull, fjalin e parë po e punon mësuesja. Tër pas ditën, Genci luajti para pallatit me top. Pra, në vendin bosh, tek fjalia, unë në fillim kam vendosur një rrethanor kohe, pas ditën, dhe te vendi tjetër bosh, kam vendosur një rrethanor vendi, para, ku para,
Të njëjtën gjë do bëni dhe ju me fjalitë e tjera, duke u bazuar dhe te figura. Ju uroj një punë të mbar, punojni bukur detyrat e shtëpisë, shkruani bukur në fletore. Miru pafshim.